Me ne din fund shtu me qit ironin tem. Hiç pa argumente, pa kur gjo, qështu ka me nejt. Kan mu marrë publiku, deri në fund, une veç me qit ironin që kam. Pa e zgot, hiç, kom ne mui me zgot më abetin. Jo, ma pa shki, shka e zgot këtu, një fjalli a thu, bëll, ajo për me kuptu është. Po, po, dhe ta shdi, ala ka te ke bo, te ke bo, e, dhe shka ka bo, një fjallë të dhja dhe e peden ma u ma betin. Një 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 una, i disenet, edhe në dokt në minimem, nuk kam nevoj me full shumë në aty. Shka kam me full shumë, juve, mjë dhosë qarem, ty i bisti këfa, ty me ta spjegu, pa jo më vlo. Më ta spjegu, anë ty, qa me nej, për ty. Për s'menaj eq? Ose menaj që dush? Eq për s'menaj? S'pa du me menu? Kaj njeri Allah? Kaj njeri Allah? Mos ma përmend një emnin? Përmend një eq se është ndaluar? Jo, nuk ka ndalume, vesh du me ditë arsyen pëse përmendet emrin. Po, kejt punë, kam qef për ditë. A, po, edhe ti e dinë që kam qef, kejt punë për ditë. Po, valoj, shtu jam su, këtu su më ka interesu. Se dirë. Ja, me punë të mija, punë të mija i kam jashtë. Me punë të juve kam ju morë, këtu. Pe. O, zët. Pa, tash, s'pa mëjmë të kalzohet pëse po më kjeshe, tash, Gjerante. Se pali dhe janë do të tjetë. Se këti dhëtë mi dhonë, pjegim, këti dhëtë mi aftë, pjegu që dhe situatë. Këti i për i bajacim shumë. Shumë i bajacim o të bëjtë që këtë janë. Ha? Jo, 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 a mu bo i bajaq me qëto spedime, qa u bo, qa fule, jo, valla, për një marali është mu kështok, ku kësh nuk unë pëngon, vesh në loj unë pëngoj, në më shkoj një njëra. A di kur të është puna të loja. Në me fituve qështu për e me aso që përshkon e njerë, vashë shumë. Jo, dhe qashtu unë, kur të ashtu njerën... Kur fule pali dhe qatëm përshkon e njerë, qatë është, qatë është. A, pa të ashtu, po, të edhen, të edhen, të edhen që farë menimi për shambu kena, për tjetër e no që ashtë ta? Së ta një, zikam të vëtë pali dhe edhe ati do këtë mje që të vërë. Se ma është dësem personale, për shambu me thonë jashtë, ma lojë, unë e kam të abokë shto. Po ku mirë, na mërën e me këta mojë jashtë, i sholla vëqë vëqë. A përshë që pa harronë për urë që ndonë? Po. Që është e harronë edhe ja? Po normal, mërë vëllë, se cilë i ka punë të vejta. Valoj, ti valoj këke konë, pas në arru. Pa të marrë me gojlet mija, me obligimet mija, që shka mu mëronë nërmen për ty, ej! Ej! Ane, për besin, dhe ka ndje nërmen, po marrë për besin, ka konë gojlet e mija, nërmen për besin. Së gojle be zemër ty? Gojle zemër gojle, se ta shti lejt jam bo në minimin, zemër lejtore, ta shti nuk o let këtu. Në favorizu letë. A pëshen, të me nëzi që finalim rrjet letë, jo, zemër, jo. Jo, Kadri, jo. Jo, jo. Jo, Kadri, as diku jam sate. Jo, Kadri, finalja nuk arrjet letë, Kadri. Fafën nuk arrjet. Tu të favorizu lërë dona? O, po nërmal, po qështu të dojnë të favorizu lërë dona, se të nejtë nuk favorizu lërë dona. As lërë dona, as kërkosh. Po, jo, Kadri, jo. Jo, jo. Jo, Kadri, jo. Do të një gra. Do të një gra, zemra jemë. Më sute. Hajt, hajt, let, ja, kështë që kemë nërë. Jo, jo, po, mirë, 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 po ma një mënë, po ma një mënë, po në pritaj ka njerë, pritaj, po ma një mënë. E kam për për qefi. Së ka, ma mirë, me shtë gruja me keshë burën. Po, normal. Pa, më ka onë, ju kësha po bajati, kësha fullve të serios njerët. Kësha shku njerëva. Anën e malë, kështë të të suvejtë, anën e mendaj. S'moja në ullo, menën e mojë. E ka menën e mojë, kur ndaj në skinë, jo, s'menën e mojë, kur ndaj në skinë, se kam, pa jam qikë më serioze. Zoj, a je zoj, kështu? Si zoj, dalë me fistan, kënej, rap, rap, rap. Kështu, në përdit shmëri,
Po janë më nai serioz Allah. Çellaj mall më mirë, s'u ka thënë rreth sot. Ti sot më çe 2 ditë? Te. E po tash çka më të bëj? Çau më ke pije po na. Ti po ke trandë fel. Pije po. Po s'më kam. S'më pëlqen pije. Jo, jo, s'm të hongë vart hangë. Më shumë e bukur kështu, faleminderit për ta. Sa fole me ato. Ojta, asë në gjënë s'ka menagjë me në zekë, në bugë më ollë. Tranuë, dure e tranuë. Se Dion, merë lullim i mëzën. Bëtë si jëmë ka të shonë sa unë, që e laqë aty dhe shka.